U shtorë, ndigoni, kjo është toka jonë, këtu jenë arritë na, jenë rritë babalarë tonë, jenë rritë gjyshi tonë, jenë rritë katra gjyshi tonë, na duhet me dekë për këtë dhe mos me lonë kërkon heqë këtu në shpinë tonë, atë sulmojmë ti njekim armish pishtujtë, ecni! Hajde! Hajde! Nisuni! Na i morën borëza të këtë disa A i hupe bloj da Adeni, sulmoni Mos mu dërzoni, never surrender Ate, ate, jep, jep në një urdhër Urdhër, fëjnë e kena What's our order, Sergeant? E të përshkojmë të eja, ka dole Të eja, jënë të e marë e nej Të eja Unë jëmë këtu me capinin, me orpin, me bebin, edhe me lisin. Nese shini diçka, veç mundën i mi markirat e. O dhe markirat e dhe. Heci një, heci një. Qaj unë e përshdry pi poshtë, që në katon da ty mranda, në shtollë, në shtollë është. Ku përshkojmë tash, qëre urdha është të dëj. O, më kapi një plumë. Ecem. Diku shënelt në këtë shpi në është ta, se më ka kapi plumi, pineltit më ka kapi plumi. Qërë një këtë shpi, këtë mulia, qëka është kjo? A është diku shnerë? We have lost objective Duff. Shpesha? Ku? Ku shërë dzëj këto? Erona ja futë të tja? Unë e unë ja futa. Bravo, hati të dëjë qëtu, që diku shko ka kongë këtu veç. E të dëjë qëtu. E të një urdhë pa jabim qëtu. Po në aeroplano, po se s'ku mëjmë po aeroplano. Me aratona t'i aeroplion, veç t'a shtirojmë atë dëjnë qëtu. Pi dës, me njerë të bëj e kena, me shku. E, këshu në tonë, këshu në tonë është një parashut. Shku uran me parashut. Ku mëre? A, shkaj e. Me njerë e kena bëjnë, se fulli kena të bëj, që erdhen, erdhen, erdhen. Më se më ka shumë kërë shumë, më basë të vetë. Një e heka. Ka mo. Prit, të kaloj këtu una, prit. Bas. E heka, e heka një. Edhe një është. Ku, bravo. Diku shë tu ka lej, halo që tu una. Më ka për plumi. Ti a ju të maru të shpinën me të jo, a? Jo, unë jëmë qëtu. Po, po, që të shpinë. Ku, ku, qërë ma jam i nejë. Halojen të bëj e, fulljon. Edhe qëtujen me njerë. Bebi, li vritë mërë me qatë tenkë. Në erdhen, do nga medek qëtu. Do nga medek, qëka ju dhujnë? Medek. O, erdhen, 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 e. Erdhen qëtu me njerë. A e mërëm qëtë enë mo, apo shkojmë shpejtë e shpejtë qëtu qa kena ofër. Po, po, hape. Miro e, se e djegja, atë shkojmë të dëj, opet, të dëj bëhet lufta. Të dëjë, opet. Mos ta lojmë që atë dëjnë me nga shku që ashtu. Ale, shkër të dëjë. Të dëjë. Pa ka të cezë i dhe? Qërë i të bëjë atje e? Ku se kapi e? Tamel, you have to send me a new invite. Kape! Uuuu! I just send you... A dhe ikë qështu, jep qështu që Qere qatë derë, deri qëtu pi në basi tash Oh my, kënë tash kërlef shë Dolla pi në basi te, Steven Aaaa, mama shko ka Ten ka e Ku bre? Qe qe? Kallen, kallen, kjus Oh my god, dy ten ka Shkova Po su pa ke tavë mëre Ku që unë ishte 5 gjak Vesë të shkoj këto una Qërë ki Del, del Që me ku shefe be, që me ku rrinë, ku rrinë zhak Uva, ku shë ka gjunë mërë va Kërë sniper ishti për masë të pëmë
Ku? Një aeroplan nuk e shoj loja për drejt. Një ka du mu të ranua. Që u kom dhe ikone? Hajt, hajt, se ushtre, ushtre. Eci. Shfar, dec, më mërë që tu është alo? Po s'po di një evrova që tu ofër që ke? Pusht, pusht, u kon njoni bre. Që tu te, a të shkojmë të dëj? We've got to capture the objective. Hajde. Shkojmë, on një nëjë përmas me amë. Që rajnë që është atje të zidi? Kuku! Headshot e! Ata zemen! Unë e përket tokë. Do t'a jepi shpirtit. Dëj! Pa! Mos më largoni prej dës, ej! Ha, diku shkoj! Do na piq t'u i t'i gjujmë të bëjnë eltë. Ku? Ne t'kua, kua? Vëm he, ki he, shkotat, jasht, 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 jasht. Jasht, jasht, ku jasht, bat? Theon bas, theon bas, mërë me cik, theon bas. Ajo në eltë e bëja, ku jon? A, mbas, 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 këto në anlival. Po dhe mbas, mbas. Qërë një parashyt. A, qështë se koha, pi që tashu kam njështë. Tash vjen bombarderi në qënë. Karo, ajru pjani, kuri. Sa u bo në rrisko? Sa u deshta me marra planin? A dona me vdak, me vdak, me vdas. Koli, koli, unë betë në zid, what the fuck? O, mos mërë një bombardera, s'ka arë pra ma palidhe u. A do një me vdek ju për që të... Tokë tonë. Shajt! Qëre bombarderi! Po ka ilshon që ato! O, o, më prejnë këtu malë shumë! Dëjnë jënë të i marë që tenë ka që aty bre! We have lost objective dark. Qërë një që t'i ku më shëfë? Bilet t'ja hekim ka pak... A, që një sniperist! Tëllë të një ja heka e... 26 i kom du me thonë veç një mizme më kalu ofër... Orë bra mund është me më bombardu ose t'i lis... Qëfa mizë? Bra, a shkoj që ku më kanë vra njerën nga të me... Ua, e pe tre dhejtë. I sej dhe! Një e kanet! Bra! Uaj, jaq. E pas ka kryt e malë qaj sneks. Pihaj ka... Headshota... Sikur pri... Prej babes shpulla që i ka over. Qëri nel, tre snajperista i kena një vend. Kjo e dështim. Qëri, qëri e të dëjërën. O, më heki. Shkojnë pak me altireri. Ta zemrën tash ty. Ta marrë shpirtin që është dihune. Tash... Tenka, që është bova kim? Tenka me jurdhunës. Eja! Eja, eja, bat! Qa është dopti në të i grojë? Grojët aeroplani ashtë të burë. Ku, pa më do me altio, ka do me më vrojë unën. Qa shumë, qa shumë, qa... Ku e ka donë, posh, zote? E ne marë une? S'ma dhe tenke, ne... Ju marë une që është të qa shpejt. Falja. Alë dhej. Ku? Qe, qe? Don't let them take the objective. Qe, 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 qe njeri, qe njeri ku omëra? Qe në dytin ka të vrova njeri një. As kom pluma me det.
Me det se s'kom ma shumë pluma une, mu marrë me ty. Pa ndoje, ja futa pa lidin, dytin ka të vrava njeni. Qërë mëre lis, qërë zot nia, as pisheja ku prikojt kjo. Kjo do t'mu zbulu, a, u zbulu prikojt e. Bac! O, ka du me mqa, po get. Eca, u kryrë edhe për pak kena hup që tu e, për pak kena hup. Shok, më mërmen njës ju ka pëlqy që kjo luft. E hupem, atë dhe unë tonë. Po, po shpresojmë se do të bëhet më mirë, vinë ditët më të mira. Po sërën me bëhë shërë, për vitri kërë ke Baba Dimri. Baba Dimri na pru një bomba të mike edhe na i pastrojmë qëta. Sikur në Hiroshimë. Shihemi të nashme.